Gjatë një takimi të martë në Pensilvani për të lëshuar për para planin e ti për parandalimin e krimeve, Presidenti Biden kritikoi republikanët për sulmet e tyre verbale ndaj FBI-së. Është përshtirë të shohësh sulme ndaj FBI-së, duke kërcënuar jetën agjentëve të zbatimit të ligjit dhe familjeve të tyre, thjesht pse bëjnë detyrën e tyre dhe zbatojnë ligjin. Pas kontrollit nga FBI-ja të rezidencës së ish-Presidentit Donald Trump në Florida, në fillim të këtij muaji, mbështetësit e Zotit Trump kanë bërë thirrje për shkurtimin e fondeve për FBI-n. We need something to replace this. Kemi nevojë ta zëvendësojmë këtë agjenci sepse nuk besoj se mund të reformohet. Ajo po vepron si një shtet brenda shtetit, ka dalë jashtë kontrollit dhe po shkel të drejtat e njerëzve. Kjo është e papranueshme. And we're not going to stand for it. Presidenti Biden kritikoi republikanët për mbrojtjen e autorëve të sulmit të 6 janarit ndaj ndërtesës së Kongresit Amerikan. So let me say this to my MAGA Republican friends in Congress. Po u them miqve të mi republikan në Kongres, mos thoni se i mbështesni organet të rendit nëse nuk dënoni atë që ndodhi me 6 janar. Mos thoni se nuk mundeni. Për hir të Zotit, në anë të kujt jeni? For God's sake, whose side are you on? Komentet e presidentit Biden shënojnë një përshkallëzim të dukshëm të retorikës së fushatës para zgjedhjeve të nëntorit, ku republikanët shpresojnë të rimarrin kontrollin e Kongresit. It's a tricky thing, space to navigate politics. Është një hapësirë ndërlikuar manovrimi politik, që nga një anë të mbështesësh sundimin e ligjit dhe nga ana tjetër të kritikosh departamentin e drejtësisë për të ndjekur penalisht kundështarët. The motion is adopted. Fjalimi i presidentit Biden është pjesë e turneut për të reklamuar fitoret e tij të fundit legjislative, përfshirë legjislacionin dypartiak për sigurinë nga armët të miratuar në fillim të këtij viti pas vrasjeve masive në Uvalde të Teksasit dhe Buffalo të New Yorkut. Presidenti Biden kritikoi republikanët për kundërshtimin e propozimit të tij për të rikthyer ndalimin e armëve gjysmë automatike, të cilat u përdorën në të dy tragjeditë. Shtëpia e Bardhë thotë se plani 37 miliard dollarësh i presidentit Biden për parandalimin e krimeve do të shpëtojë jetë dhe do t'i bëjë komunitetet më të sigurta.